armëpushimi ndërmjetësuar ndërmjet Rusisë, Sirisë, Turqisë dhe kryengritësve sirian duket se po mbahet, por evakuimi planifikuar i luftëtarëve kryengritës dhe civilëve nga qyteti i Aleppos po vonon. Udhëheqësit e kryengritësve thanë se milicitë iraniane apo forcat e tjera shiite aleate të qeverisë në Damask po pengojnë largimin e njerëzve nga lagjet nën kontrollin e kryengritësve në pjesën lindore të Aleppos sipas marrëveshjes, ku parashikohet që kontrolli në këtë territor t'i kalojë qeverisë. Po ashtu janë dhënë orare të ndryshme për nisjen e evakuimit. Udhëheqësit e opozitës thanë se ata kanë pritur që grupi i parë i njerëzve të plagosur të largohej mbrëmë vonë. Një zyrtar ushtarak i aleancës së presidentit sirian Bashar al-Assad tha se evakuimi do të nisë në mëngjes, por observatori sirian për të drejtat e njeriut Meselin në Londër, që ka vëzhguesit në terren, ka njoftuar se asnjë luftëtar apo civil nuk është larguar, ndërsa afati ka skaduar.